Eja prej arës, baba, na sollën një letër prej Petit dhe dilte porta ati, nën. Ja, një letër nga djali yt i dashur. Ka hyrë vjeshta, pemët kanë marrë një ngjyrë të mushkëryer, të verdhën të kuqeremt prej flladit të lehtë. Po piqen mollët në qepishte, vilet e rushit vare në pjergulla. A nuk e ndjen erën e rushit të ardhive? Amën e malakuqit ku gumëzhin bletët dhe ja, atje lart hapet qielli i kaltëruar, i nartë prej shiut, kaltërsi e çuditshme. Të vjelat atje poshtë janë të mbara. Prej arës po ngjitet babai i thirrur prej vajzës dhe zbret te shkallët ti nën, vrapo tek porta sa më parë. Ajo nxiton, sa mund diçka të keqe ndjen, i dridhen leqet e këmbëve. Nuk ndal të ndreq flokët e t'rregulloj shamin e kokës. Hap zarfin shpejt. Nuk qen nga shkrimi i tij, por emri i tij është shkruar. Një dorë huaj u shkruan për djalin e tyre të dashur. Nën fatëzez. Pamja i rreth sysh, kupton vetëm ca fjalë, gjysmë fjalë që shqyen kraharorin, përpjekje. Kalorës që e shpu në spital, tani i keq, por ka shpresë për më mirë. Tani kam në mendje vetëm pamjen e saj në mes të Ohio spjellore me të gjitha qytetet dhe fermat e saj. E mbështetur pas shtallkës së portës. Mos u dëshpëro nën e dashur, i thot vajza e madhe. Motrat e rritura i rin pran, kanë mbetur pa zë, të trembura. Po jo nën e dashur, jo, letra thot se Peti do të shërohet. Me deti mirë i djalë nuk do të shërohet kur. As ka nevojë të shërohet shpirtmalli dhe zemërtrimi, ndërsa të gjithë janë mbledhur te porta, ai ka vdekur. Djali i tyre i vetëm vdiq. Po nëna ka nevojë të shërohet, ajo me trupin e holl vishet në të zeza. Ditën se prek më, gjellën natën, se zë më gjumi. Shpesh zgjohet në mesnatë e qanme nga shërim, e pikolluar për djalin që e donte aq shumë. Sikur t'i linte shëndet kësaj jete, pa u vënë re, të shtukej pa lënë gjurmë në kërkim të djalit të saj, që s'jeton më.